Zdiçaj prejka. Ah, ko ka me dikan tjetër. Oj, neta, qëre, qëre, qëre. O, bre, si vijat e bastonit, bre. Shumë fort. Ah, dhe më thot ko ka me ato. Okej. O zdi qa prej ka. Zdi qa kom prejk. Zdi qa prejk, a kom prejk dishka, të filtrum dhe. Zdi qa kom prejk. Shash? Diploma për dalla vërgjë. A janë mirë? E si që. Ju bënjës, mësë më thëni se si e qenë lojtën kër është me ta. Një person që zda me hi me mua, o nësë më hi me zarë. E ku po krytë si bëstan. Mu më vjen i note, unë kam i note në madhë. Kur të vetë Ramzia, që të Ramaj me hi. Të kjo opsi që matë. O sa në që të të këqyru me kanë me hinë lajë. Kushë është tartan verisha. Që di që ma pranove, se ti kërë s'ma pranë? Po, kur po lau termine me ti dërkanë, në të njësë për mua. Shumë në zonë të ja. Që shirë i vanë sërë? Që e valoj mirë të. O, po duke shtu ëllë.
Ka dojnë më mështi me dikën laj, po se ha atë fure. Me kënë? Me dikën, me... A me qatoa? Me ato të në herën. Me shëntonën a? Ja, la hen se i mungon pak lojvit. Sa nuk bo të hen, vëlla pak me shëntonën. Ja, Janë la i një si mungon, kjo, vëlla. janë një mëj ka juve. Dhe ju dhe, për i me avaloj herë, pëse pës me imoj? Ja, la shëntona, po pa shaloj me ime shëntonën. La hen, merja o bukën krejt, vapet. Se ju kelon bëll me hunger boxin i vjetë. Po dhe, qa? Qa shtu tash Bënja ti Ramzis follow. Bënja invite Ramzis, tani ti ma bën invite mu. kush e Ramzi? Nuk e di kush e. Me sa to si online. Jo, në shumë të... Ta shtë në allilu e kretu në shti shantanën. Jo, pa që të hinë kur dushë nësë. Apo dhe që të publiku jam e pa malësorën me shantanën, vishti shë komentën? Oni, a ke një të nëjën me ta? Po, hi më ka shohë. Se, i kom thonë, kejt po, po thonë, kejt po, jo në komentit, kejt, asë të një koment nuk e jo, kejt po, jenë të thonë, krejt po, po, qëta shku me shti marsore me shëntanën. Ja, plëcej dëshirën. Kejt po, valoj, pasha zoti, kejt po, jo në komentit, Mos, asë ai ka me ti një rrugë. Edhe unë, për shembull, nuk du me hi. E pësës dërë me hi? Se jo. Nga malësore, na në TikTok i na hi për përfitime tona, edhe na hi me bon live tonë në qka dojna. Edhe ty që fëse dikush të ka thonë, ose të thotë, mës he me shëntanë, se keni bo fenua, keni bo kështë, nuk je asë para, asë fundit, se kejtë kanë bo gjithë shka kanë bo për audiencë, edhe kanë bo për giftën. Normal. Edhe që hente me shëntanën kjo korgjo, korgjo nuk do me thonë, hen me shëntanën, bën e shovin tënë, ti duhet me hi me që ata që kanë qef njerëzat të tu me të po. Jo me ata që të thojnë, mës he me to. Jo, më se unë kërkan se kom vejt, kena pos dësën e që u dish, mos me hi edhe si na hi. Në qëfë se keni probleme me njani tjetër, nuk keni ndryshë, ama në qëfë se të ka thonë dikush këtë në komend, se po hen me shëntanën, ose na i sen, mëse nga kërkon. Remsin, se është shëntanën. Ka ta një të bitisim lojen. Është këtë mani dhe të bërë. Hej, këshën e jo të mita, a jënë të lu loja, a jënë veç kështë të rrejtë, se që jënë veç kështë të rrejtë, mëjnë janë që lojë. E që jënë të lu loja, nuk mëjnë. Mira, Arsore! Beshë të tani në këmi vo mirë vëllë allojmë. Po valla që na vo, një vjetë në zgoti këtë gjë mirë. Bona pet. A jenë të lua ju? Lili, falim dhe. Po që jenë të lua nuk më në mjallë, që veshë në zane, kur nuk jenë të lua dhe shkëshë në një ketë aty malsore, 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 kinë komend dhe shkëshë në Ja, mu mos më shënë nëse ai asë hinë. Jo po, he, shkoni shënë një ketë malsore në për komend, o, majmuna. Vune, Alisa. Po pasha, Allah, i në argjeta, veç për e natë isha hi me konsigjë, me kallë këtë TikTokën. Je mirë ti. Qëka si e mirë të, pasha zote, veç për e natë isha, i bëni me sa dëni, e thoni qëka dëni. Lili, falim deri. Po A laj, që po dukin veç flokët e mija? valla, te i për mirë po të rekanë qështë, seriose. Bash, valla, i për e natë, pasha, valla, i për e natë. E që shë është ti ta me shumë flakë? Po së kamë në shumë flok, i kom gjitë, zanë. Problemi shumë, të kara nuk kry. Ja, jo nuk... Lili, falim deret, jo nuk të rronohet kry. Dëvam ditën e parë pak, se e ki pak marën. Ta ne mësoj, shdo dhe të letohet. Qa blinim? Se unë s'kam pas kur kështë të flakë shumë. I kom pas bota, Yeah. i kom pas trosha, kështë të shnusha. Ali, të lutem shtene me shëntanë besë.